ne kemi 33 vjet që ecim me përbri dy bashkulltar në përhershëm. Nga një anë kemi shpresën, e nga anë tjetër kemi zhgënjimin. Shpresuam se Shqipërinë do ta bënim si gjithë Evropa. Po sot i përngjan më tepër autokracive aziatike. Shpresuam se ndershmërinë do ta ngrinim në virtyt. Por u zhgënjyem nga hajdutëria dhe makutëria e këtyre që ne qeverisin. Shpresuam në demokraci, por ata ngritën oligarki. Po sot, për çfarë shpresojmë ne sot? Ne sot shpresojmë të drejtësi e pavarur. E me gjitha të edhe sot janë të shumë të zhgënjyërit nga kjo drejtësi. Janë madje të shumë edhe ata që e akuzojnë drejtësin si të kapur nga pushteti. Por para se të ngrem gishtin e akuzës, unë juftoj të gjithve që të vendosemi në këpucët e atyre prokurorëve të spakut nga cilët presin ne drejtësi. Edhe ata ashtu si ne janë pjesë e kësaj shoqërie. E këti shtetit komanduar nga një satrapi gjatë dhe nga një grusht oligarkës, ku politika dhe biznesi janë ngushtësisht lidhur me krimin e organizuar. Edhe ata kanë të afërm dhe familjarë që jetojnë në këtë shoqëri, që mund të kërcënohen me vendin e punës e më keq akoma të kërcënohen me jetë. Kush i mbron ata? Policia e shtetit, e këti shteti, pushtetin e cilin ne presim gjatë ta të godasin. Cili ambasador e ngrëzërin për ta? A nuk ju duket hipokrit qëndrimi që t'i kërkojmë spakut t'i nxjerrë gështenjat nga zjarri në vendin tonë? Teksa ne si shoqëri rrimë bëjmë se hirë të strukur në qoshen tonë, sepse kemi frikë se rrezikojmë vendin e punës. A nuk do t'ja lehtësonte punën prokurorëve të spakut 100 fish, sikur sot në këtë shesh se ishin 100 mijë vet, të cilët gjithë një zëri do të kërkonin hetimin Edi Ramës e Derion Veliajt për 10 afera korruptive për cilat ata dyshohen? A nuk duhet që ne, qytetarët e këtij vendi, të bëjmë luftën tonë për para se sa të zhgënjemi? Një popull që kërkon drejtësi duhet ta ngrejë zërin kundër pa drejtësisë, asaj pa drejtësie që e përjeton për ditë mbi lëkur. Drejtësia nuk është hyjnore, të paktën jo në këtë botë. Drejtësia nuk vjen nga qielli. Ata nuk e sjellin as alienët dhe as amerikanët, nëse nuk e kërkojnë shqiptarët. Atëherë, çdo thot të shpresosh në një drejtësi të pavarur. Të shpresosh do thot të luftosh për një drejtësi të pavarur. Ne sot jemi këtu jo për të akuzuar, po për të ngritur zërin për drejtësi. E nëse ka shpresë, ajo gjendet aty ku bëhemi bashkë. Prandaj bashkohuni në lëvizjen bashkë. Faleminderit. Bravo! Bravo! Bravo!